Eyes of the Eagle. Eyes of the Eagle. Ejo, hello, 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 më flamëllë, shpresoj që jeni tumë po, mirë po. Ta shumë shini ma mirë, veç pak. Sorry. Ta shumë shini pak ma mirë, hello, ku jeni, qysh jeni, apo qysh ju kam. Ok, më flamëllë, ju kisha lutë shumë që me bu subscribe, edhe me shku 7200 subscriber, kështu që a mundi me ma kryp këtë punë. Nëse po, atër ju falim derit, për 7200, kështu që i shala mundi me ma kryp këtë punë. Ajde ma gjallë, Venomi, Uvejzi, Banditi, Semko, Semqe, Riski, Tjetera, Koko, Bali, i përshëndejt me lo, lo, lo. Uvejzi hap rumët, Uvejzi hap rumët. Vesh të bojnë këtu një refresh, Uvejzi hap rumët, lëshkomona, Uvejzi hap rumët. Ajde, lëshkomona 19 lojka. Ajde, lëshkomona, Uvejzi që rumët, veç ju kisha lu që lojkin me shutirat. Edhe subscribe-in. Qështot, okej, tash e shini lojnë. Më vajqërëm, o, vejz! U vejz, jo flajnë, o, vejz, zeza! Unë jam kingi, o, vejz, ajde më qërë e rumin! Hello, hello! Ajde, le shkomona të shumë se qka kem... E, kish dalin një dance i ria, shka o kjo? Shumë e fo, kire, tu hongër iftar edhe ungi karakteri. Super, veç edhe që ta ishin të forta. Veç pak, kej. Qe, kire sa të forta qati, hehehe. Jebe Free Fire i be, është tibu. Sasuke, kur kush ka thome që i rungmi, le shko kështu që mundet me të djekë. Kështu që mundet me të djekë, Uvejzi ka shujtë pëjmë fillim që ka me qelë. Hala pa i në live mirë niste një lojka, ullo të shkomona be. A tha që ju kam gango juve. Juve Hamza ju ka gango. Hamza juve ju ka gango, kështu që shpërndone lojve, nej. Shpërndone lojve, a dhe qeli shruma, po po. Kismet, veç ta shoku oki. Uvejzi, o ti amater. Eyes of the Eagle. Eyes of the Eagle. Uvejz, ajde mo! Po unë dhe qepë, ajde mo! Hello, Hamza Kingi. Falim derit. Hello. Pritni, lëshkomona. Pritni, lëshkomona se... Jam të e prit, Uvejzi me ma bo invite. Uvejzi du të me ma bo invite, a Uvejzi so kur kun hisht, lëshkomona. Kire, kush da marrë në ekip me mu. O, te, Uvejz, kastravejci. Qele rumin, mo. Qele rumin, mo. Musum plas. Qate, ajde mund si qate veç këshirë nëse shka ku mbo pin komenta. Okej, Ramadan duke, okej. Eventi i Ramadanit është në adhanë shumë të mira. Shumë të mira. Eoooo, që kjo ke full. Oooo, qëfar peti, nice. Nice, super pet. Super pet. Edhe super dance, super veshje. Kuj se ka pale njerë dance në qef. Kjere qëfar dance, që kjo më ka bëllqy shumë, kjere, uop, ungi karakteri. Super dance, GG. Nice, u kom fire që kjo. Haj, një backpack, edhe që ta te që janë kom të mira. Vesht të asho se ki kastravec, qka le ishi në të bo? O, vejta, po me më venu. Vesht pak, vesht qati. Kuku qati, ej! E prita për me inë, në rumë nuk hinë. E prita me inë, në rumë, me qelë rumin. Po, jam të e qelë, kastravec.
O, Meli, ka dal, Meli, ka dal. Ka dal. Që edhe 20 sekunda. Hajde ma shpejt, hajde, ma gjall. Ma gjall, uvejz, ma gjall. 26 lajka, hojda, qka mana be. Ej, hajde ma gjall, hajde ma gjall, ma gjall. E, menzi e ka qeli rumin, mas sa minutave? Mas 6 minutave, lele. Lele, që fara ma tëri. Ane, ajtë mira. Kësë që di kodin. Nuk e di kodin. O, vejt, pse me se di kodin, avla, pse? Qërë, janë nëse me i pa i fëtu se nëse si fëtojmë këtë leçkamonet harojnë që dhëtë me lytë Free Fire. U, already in room. Një dhe tre. Më së më thuj që e kishkri në qatë kodin. Se së jam të e po. Po, vala, kodin e dhe tre. Në qatë e pas ke shkryt kodin. Je, u vejz, be. Bravo, be, bravo. Bravo, pirigoti, bravo. Pirigoti shumë. Ko së fundit moderator lëkit, bravo. Jitë më habit. Jitë më habit. Ajde. Se besu më delka qati, që e tash. E tash më del qati. Tash më e janë i te pollojnë juve. Qati, vesh ta shumë i sa subscribe. Qati 7160, qati e manalt. Mana, e nalë lojvin. Valoj e nalë. 22 lëtë shkomona kanë hi me lujt. Wow, vesh. Mosë më shtimër e mu me lujt, o te po dalë. Unë e hina luj të apordi, masanej në ashtë aluj. Masanej në ashtë aluj, jëtë tash. Masanej në ashtë aluj, tash, jëtë tash njëhere me finale. Tash e buna njëhere me finale, masanej në ashtë aluj. Qoti kështu që, e lëpa e njështë loja e kam një qokolot këtu, ta ho ama këtë janë njështë loja, edhe by spectate, edhe hojna qokoloda. Ajde, që ki pëjnë, vlo, kusho. Ka me hek pipipi loje që të pëjnë. Së një, kusho, veqë këmë bo friend. Ajde, pëjnë. Sorry, leshko, po s'pot një. Plus, asë një herë s'ki lujtë ndo këtë. Sorry. Që ki një më... Armando, ajde, ta puna invite. Noli, oh, Noli already in Rome. Noli, already in the room, Noli, hello, amda, oj, nëse ta i poshtë gjithë një dy mesajë, më falni, bandit hinloj. Bandit hinloj. Qashtë. Kushe kiki banditin? U vejzi, shala si ti hek lejtar t'piloje. Shala si ti hek lejtar t'piloje. O, ka i ka një smi i bëgjënabë. Kuje hams, që e vala në shpeja, në studia, shkam i thonë caj. Tu bu live stream. Qati, hajde kitë like dhe subscribe. Subscribe ju del emri në live stream, qati. Si e tona për aviona. Në për isë për më leve. A, se di, valla. Already in room. Aje, ti mreja mas save. Ti mreja më dogës më t'i skalujt.
Ta shë bashku është të vejti. Amenis. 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 Hajde ma shpejt, të vejt. Nis, nis. Nis. Jo, mos kik be, o ti Alban. Mos kik. O, vej, mos kik, o, vla, lej. No, link to që i kanë zirë interneti, lej. Se, nashta e bojnë refresh telefonin kur hinë apet. E bojnë restart kur hinë apet, hinë direkt në loj. Lej, mos i kik. Ikim... Ta gikim... Kjerbe... Sëm la me kryfjarën dhe... O, King, prit se jam tu hi... O, karaba... Që taj dull gjumi, o, karaba... Qati, veç ishte e klikoni butonin like në live stream... Edhe automatikisht e keni bo like live streamin. Edhe ju faleminderit shumë. Ajë t'i bojnë a ketë lejtarë se i dëshkëmona i kam e ka një. Hajde. A, gengës aftinën kanë më t'a plasë njëti, zdi në lujtë. Se jeve bët pengu që pakë. Oh, kush bëj këtë dance. Okej, 50 pingi, okej, super. Inshallah në qënë internetin se porzi të mbukni crash. Ama tash, inshallah jo. Normal, crash mbukni mas 2 sahat e gjyës, vëse jo me njerë. Uëllot shkomona, sa veta keni hibe, uëllot shkomona. O, Elba, ku të hilës të vi. Qëfar PC e ke, hinte setup tour, ilo shka e she. Se po pritemi o kalzu, këllash. Mafia! Brënova, janë duhe, ama jo edhe duhe, jo, Mafia Brënova, Armando Albani, GTB-ja simple. Tani është Gjelnon që i banditi ka dollë, Meli edhe Blini, Masarena është Dini, Sasuke, Venomi edhe Dragoni, Sasuke, ini direkt në battle, Kulli nuk Sasuken. Kulli e ban killsin e parë, me headshot, Kulli, Liti, Psycho, Bad Boy, Vincenzo, Refire, Resul, Riski, tani është Gangsta, Oplove, Semqe, Psycho, Sapo ateruan në mapën e madhe të Garena Free Fire-it edhe e pat me njerë hinën në battle, me njerë Kulli, okej, Dragoni finish Psycho-n, Dragon, si Psycho ta kam finish lejton, opo, Bad Boy Venomin, bravo Bad Boy, bravo, ta shumë i Kulli, ajde, Liti, opa, Liti në rokën, opo, Kulli, Sonia Kulli nuk Dragonin edhe nuket. Nuket Kulli nga Sasuke. Sasuke, okej, u finish, 2 killsa. Ta shumë, o, Sasuke kozani far pro playeri. Sasuke jetu mhabi, Sasuke iki 0 killsa, ama jetu bu battle, bravo. Bravo Sasuke, bravo. O, idi amzu, o, mëse që në idin se s'kam, u kam musha e lista full. Aj, ta shumë, dini, e, Sasuke, lite aty, lite eliminate Sasuken. Bravo, Bad Boy këtu, Kulli koka rinjall, shtu që, okej. Ti qenë në këto qokoladat, s'pe ka zesh farë firme, o qati se s'kam pagujt. Okej, Psycho respawn, Psycho u bo respawn drejt mo pësë madhe të garena Free Fire-it. GG, lo shkomona, GG, vesh, që ka zesh farë qokoladat, hop. A nëse doni për sponsor, atëhere, kontaktoni, ja. Aja ta shumë i riskin, risku jeti... Zero killsa! O vejz, alo battle-a! Alo battle s'kini hija, oke, gjeli, zero. Meli me blinë qitë ka zero, e. O, blinë një shumë heshen për live-a, edhe Meli. Qëta të isha i ka me dhone? O, oke, janë me kerë, kjo gëtë bëja me simplen, edhe Alboni, edhe Armando. Ekipa Chunga Lunga me kërë.
Da, kisha haru me bo një mire ta më në... Ho, ho, qëre, o, vejtë, o, kung... A, e, se cilin rëmë që atë e qenë, mdo këtë të haru, di shka me bo. Ok, futën battle Armando Nuk. Armando Nuk e konikës, Armando me killsën e dytë headshot, get nonshin. Dyrë killsa, njallë boni, tre killsa. Opa, këtë bëja boni nuk, mdo këtë. Më t'gabo, ama e ka sakatu. Ok, këtë bëja blini. Ok, shkoj. Meli solo vs squad. Meli solo vs squad, me më gëmu hek. O, oh, Meli nuk simpten. Shfar headshot i Meli simpjes. O, bo, bo. Dhe kërë ka dhe një, op, Sonia edhe Albani e nuk Meli. Albani e finishi Melin i boni double kill. E mur hakon e simpjes për pak sekunda. Gjizje. Ate kul ku jeti double kill. Kështi me katana të shëti. A ka halja ma nalë, ja s'ka. Bravo Armando, 2 killsa, bravo. Ej, Psycho me 0 killsa, shire ku ka ish bej. Psycho, 0 killsa, s'pon për qenë këlloj, Psycho. Aha, Vincenzo, Refire, Resuli, Riski, 0. Gangsta, Love, Samshe, Psycho, 0. Shka be këlloj, e losh. Ta shumë i pak gangsten. Njerë e parë, mo më sëmë qësën vin. Ka e nalë me dhe amo, jesë e ka bo. E di jo di, nuk kalëzoj! Ua, nguja, kështë, kështë fërë? Ua, gangsta, a ti e shofera, po të shkileje me vozit kerbe. E bajgore. Oke, okay, jatë zonë, shkanë të bojë jatë zonë. Vesh këta, oke, okay, shka o djetë në shta. Ajë ta shumë i refire pak. Po së lytë e ti, o den bad boy nubit ka më. E, më stoni nuk ba proja, le shko mona se për diri sa ban kill nuk ka nuk ba. E, s'kini shotguni shumë i fort. Aha, ki pro playeris, din me qeri rum. Pse kur lund t'i qeni bërë rankita me limited ammo no e kia? Ha? Shumë kes kisha global për mune t'pum. E di dragon se ka bërë limited ammo yes, ama rumin tjetër e bërë no, ta dini. Pse limited ammo yes, pse ka haru? O, Albani, o, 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 shkun e kipa gangstës. Shkun. Vesho pjove një kjellë dhe shkun për ufla e kipa gangstës. Kush e kipa Albani dhe ka finisht, valla, Albani 4 killsa. Hele jam e lutin. Lala. O, të bovshin mirë, o, nësar. E qati më se nervozoni ka rrume tjera, qashtë obe. Qashtë obe, kalzaj se ka rrume tjera. Kut, kut. Kuhët, kuhët. Pse ki hup të is kuhët, loja. Valoj, uve, s'kla me qërë më kurru, më sëmë nervoza. Amza dhe njëherë, jo. Ska dhe njëherë. A, ekipën Albanë, dy veta. U, dhe shko më ambe, i paska të shaj ekipën Albanë, dy veta, bravo, jo. Ua, wow, fluturon, fluturon, GP, kërë këta vla që shëmë të nejtë, këtë bashkë. Rinë edhe ju si këto këtë bashkë. Okej, okay. Kam battle, ekipa e kulit ka battle, jam të dropi Psycho. Koha me bo kill. 16.78, o, oh, Psycho, koha me bo kill Psycho. Psycho, kisa ka tu Psycho, dyherë body shot, ama body shot atë fort. Okej, okay, e kanë një mua dhe... Drope pak për më fshet. Okej, okay, me ekipën e Vicenzo, Refire, Resulit edhe Riskit. Okej, okay, dy ekipe këtu. Ajde, ajde, liti, ajde, liti, liti. Oa, s'kine granat launcher t'i kusha që ki ka. Gjuj mër granat launcher o kull. Nimoj ekipës. O, oh, nuk një lejto. Psycho, Psycho, na, Psycho je nuk. E, edhe liti prom, shka ju ka bo, aba, aba, aba. Kur ke prom aso, jo, sot, sot. Liti nuk Refire, këtë o Vicenzon. Qeku e kje dhe një adhe, o, liti nuk Resulin. Hajde, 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 ta shumë edhe njënin. O, pop, pop, pop,
Oh, ace! Liti ka bo ace plus komona, valoj ace boni, loj qpi. Un mush, ej hikni se zona e hangret. Shkut pi zonës. Shkut pi zonës. Ok, janë dy ekipe. Ekipa e Armandos vs ekipa e Litit. Liti 4 kill sa ace boni, e pot. Liti edhe para i fitarit ka bo spektakl, edhe tashtu bo spektakl. GG hupa, haha. O, i pari, i dyti, për pështi, o, i pari, i pari, i pari, i pari, o, Liti a pete nuk i simplen, ta shumë i kulli, kulli është i nuk, saj ka Liti i përsëri nuk. Hajde, bad boy ku je, okej, Liti, buni kill, gëtë bën e ka finish, gëtë bën edhe dikant, dy vete i ka finish, veç Alboni solo, Alboni shkon me shpëtu ekipën se has në probleme të më dhap. Alboni atë në probleme të më dha, shkon me shpëtu ekipën, Liti të bo spektakl edhe e meriton finalën këtë djallë. Pashalla, oke, Armando, GTB, simple respawn. Alboni, Kingi, i shpëtoj komplet skuadrën e ti, kurse Liti i ka 6 killsa, a ka me arrit, a pet me finisha skuadrën. Kshira me qfar pikeksi, ka e, kshira pikeksin. Let's go. Let's go, super pikeks. Ej, përdoni... Përdoni me t'kida ta, bani dishka se jeni jasë zonë e keni probleme vla. Këta janë kejt në zonë. Këta janë kejt në zonë, okej, gëtë bëja të dropi. Se s'ka loot, se s'ka u bo respawn. Ti shumi. Ajë ti shumi, ajë simpler një kills. Plus 2, 3. Plus 2, 5, plus 4, 9 killsa. Op, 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 gjunë. Kulli, 2, plus 6, 8. Plus 2, 10, plus 2, 12 killsa. Ekipa e këtive e ma shumë killsa. Kulli gjujka. O, bad boy, pse shkono bad boy? Alboni finish bad boy-n. U finish edhe lead. Okej. Lead edhe bad boy apet respawn. Të unë përfitore këto lësh komona. Hajde, ene jene. Të unë përfitore lësh komona. Lead e a, lësh kish dripa. Okej, pësak i ka është i nok. Gigi, s'ke shkame bo t'i shumë i pak simple kua. Alboni 5 killsa. Gëtë bërë në kem këtu. Pret, oke, Armando Alboni nuk psykon. Ajo, op, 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 gjun, gjun, gjun. Opa, Alboni nuk kullin, Alboni finish kullin aty. 7 kills, Liti. Ajde, apë spektakl, Liti. Liti, ose spektakl, ose ta shon balin, që kështu e loja. Që kështu e loja, ose e fiton, ose të fiton, s'koj nime. Që, shkoj dhe psykon, Liti me... Ki, bad boy, psajko, hajde më shdrim posht. Shdrim posht, kojnë sa të vjedhe. Kja është, shkop shtoj, si ta kish taj vending machine, shkop shtoj. Nuk të qelë e rum. Po ka ka bu, hajde po, o vej shka të tajnë. Shdrim e qelë rum. Okej, cool i respond. Okej, një lojtar, një lojtar. Mami një se heq. Mami një se heq. Ti shok këto ola, këto 4 janë gjallë. Armando, Alboni, këtë veja simple. Kja Armando me kësi. Me kësi ka shku, opa, ngull të drungë, Armando, kujdes, Armando që ati, oke, janë duke u bashkuar dë ekipët, sa ma shumë që bashkuen, ashtë ma interesante vot edhe loja, sepse edhe zona janë isi mungu shtu, kulli, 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 opa, o, kulli hongre, kulli me gjusë energjie, që Liti shdripin tokë, a, simple ka sakatu një Litin, ajde mërë, o, të të nënët qëta më nukë, edhe ekipa Albanit finalist, ekipa e Albanit finalist. Ekipa e Albanit janë në finale shikues të nderuar. GG, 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 GG. Ata që rrëm, jo po vejtë, oke, 4 plus 2, 6, plus 3, 9, 9, plus 8, 9, 10, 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 17 killsa total. GG. GG, GG, valoj, respekte, jep një respekte në qatë. Jep një respekte, mës gaboni mu sho. Respekte jep një, hajde ta shumë i Beninja ka i edhe kjoj super lojtarë, lo që ka më ona. Kush i për cilë live streamat e një edhe Beninjen. Edhe kjoj së disar ka shkum... Edhe kjoj së disar ka shkum finale. Ta shumë i Alboni shkojnë finale. Hajde bëndit, hajde romance, romance, hajde këma. Edhe këti i mirë, Blini dhe Suli janë të mirë. Okej, Blini është në lojë, dhe Suli është në lojë. E vojna respawn tani i qojnë prej kafuni. Oke, refire.
është lojë edhe predatori, është i mirë, është me në ekip, ndo këtë ma tjetërin, bë, bë e, ku që janë bë e janë me në ekip. Ua, Roman, së tërë edhe anonimin, edhe shka, hajde. Hajde, jam më këbrini, po dhe që ku jesë, sluti një, të sluti, oke, okay, vështë i shok këto finalistat ku janë. Armando Simple, GTB-ja, o, gel, hinë lojti, edhe Albani, Albani zakonisht nuk hi spektajt, Albani hinë qatë. Sasuke, ketë loj e vla pasni, ketë loj pasni, që Romanci s'ka ka, ma njaki, oke, FTB Noli, hini, që ke already in room, u kryllo s'ka mana, ma nuk qoj, ta shumi, edhe kodin e kena këtu, Qelë është komona, kush do me him me kod, e kena dhe kodi këtu, 30 lajka! 30 lajka është komona, faleminderit shumë. Okej, erni subscribe, ama notification dhe uni, kodi, qemër kodi. Qemër kodi 123, 123 kodi, 123, 123 kodi, 123 kodi, ajde, mund është me hi. Mund është të futesh në rëm, 123 kodi, ajde. Ajde, Gigi Amza Kingi, a lujta fër një vëtre, sa më gjënë vëtë në barin. Gigi. Nuk ban kode, ovej, nuk ban kode. Nuk ban kode. Qysho kode, ola, qysho kode, kode. O, e kanë dru, o, ovej, budala. Më falë bëti lëtë shkoman që e të prit, po... O, vej, s'kodi! Tash bëtë kalëzaj, tash, o ti! Provoj e vesh një, bëti lëtë shkoman... Kshirebe se shka bambe... Kshirebe se shka bambe me të plas, o ti! 1, 2, 3, o, se ki, 1, 2, 3, o, gangsta! O, vej! E kanë dru. Aj ta shumi. E tash o një dy tre. Tash o një dy tre. U futa, e po super. Super, ma si ki një loj super. Qa është të va, Hamza Rumi në finalis në avi më rëna. Ta shumi bruda, Alban bruda ta shumi. Vesh të këthejmë back të loja. Hajde, bini kastraveci. Gjeu kënë të madha jem bini. Ama se këm pas, e thash. Ani ma Alban që pa jitë. Të thash ta lo rahat me nejt me familjen e vetë se ka orë në iftar. Ka orë në iftar. Oke qate, hajde ma shpejt qate 32 lajka, wow! Gjysore live stream 32 lajka. A ju kam a familit ma të minë bot, a jo? A ju kam a familit ma të minë bot, a jo? Unë hapi, se edhe mësë më shku në finale respektet. A u vejt ka stravejt si të kush jeti. Ajde, Armando këtë bë... O ti, hensar hin loj. Hune këm shkrujt, hune këm shkrujt. Hiki të statura. Okej. E, kejt ato shka s'jam be finalista, mës doni spektajt, o sh... Lëtë shko mona. Ato shka s'jam finalist, që kështë ku të va already in room. Ato shka s'jam finalista, mës doni spektajt, në t'luj, në t'munu me shku në finale. Që është refire, pret mi qu, o refire. A jo mërë në loja, o glitchin që po ma ban, një glitch po ma ban loja, javë që mua kejtëve. Walban, ju ka glitch,
Ju ka glitch Allah, që e Noe ki rumin e dyta, ki shku në finale, leje. Leje në ta qëri vej, se sëm për duroj, ma thana janë izë. A, une, kom dasht, une, ashtë, une, kështu. Kje prevarit i bërë, kire vej, kire vej, kire, kire, kire. Ngin kësta hanë i kukë, i be, i be u vejtë kështra vejtë, i be u vejtë kështra vejtë. Kire, valoj, biloj u vejtë, mësë mështi me bubej se s'la me lujtë më kur heqë, asni loj s'la me lujtë. Sa lek e ki blejt pysin, a me lek valoj si marvesh, qmimet me lek nuk i marvesh. Lekun ma saksisht, atë krypta, ajde, valutën e lekun nuk e marvesh. Po veç pisia, do me thonë veç të piza, ka kushtu 200 euro. Veç të pizë, në ku morë 200 euro. Do me thonë pa karike, pa monitor, pa kur gjojit, veç të pizën 200 euro. Ok, njësë, më më funë. Ejo bosi, kudi, aaa, Ali Bajrami, ki hi ekstrem vona, ekstrem vona ki hi. Ki hi ekstrem vona. Si që qate, ajde subscribe qate, një momni për subscribe qate, ajde. Manajt, manajt, manajt qate, ti prejs me përëm 7200 suba live. Oja, në të më ke pitu ti muna, në zeno në e për muna, muna për tante që. O! O, veç pak... Veç pak le shkomona e nole ato se... Fol që njeri me të shpjes vetë të talora atë... Oke, nësari këtu ka i solo, Resuli, Meli, Kuli... Fëfëkidzi, Predatori, Beninja, Alisoni, Bëdet Shoti, qëtë ekipe moj menë shumë mirë, shpesher kanë shku në finale. Dini, Sasuke, Venomi, Dragoni, tane shumë Blini, Liti, Psycho, Bad Boy, e vish një moni këtina, Liti që e fitoni lojnë. Oplove, Refire, Semqe, Këma, A, Fëtëbë Noli, Psycho, Vincenzo, Riski, tani e kemi Gangsten, e kemi Anin, e kemi Gokun, e kemi edhe Bërënovën. Kështu që... Albani, Nova jam, atë e bëjnë një fësënë, pas taj të i këti janë dhe të më shumë. Opa, u futën direkt në betë, veç pak vëjtë asho. Shno, shka vëjnë mas kësoj jam za busi, po mas kësoj po. Mas kësoj, po! Oke, shkun me njëherë, Allah. Shkun me njëherë, Resuli e finishi Blini. Me njëherë u fotën battle. E, që kjo lojnë pëlqen. Që kjo lojnë pëlqen muhe. Që kjo lojnë pëlqen, veç jo që ka qgur. Goku, nuk, opa! Oke, Goku e ban killsin e por. Goku, ama është i nuk. Shkoni një moni Goku dikushe. Ajde, Bërënova, shkoj Bërënova. Ajde, gengsta, gengsta e shpëtoj Gokun. Ajde. Ani, ooo, Ani, Ani finish dragonin e ban killsin e parë. Veç gangsta s'ka bu kills, para me në, veç gangsta s'ka bu kills. O, koven, koven, idi, idi, o ati, leç koman, vun kjardë, pritre mas kësoj loje. O, Nova, kejt kanë qep me lujtë, leç ka. Më stabojna një vëse një me pritë rënë se krejt kanë qef me lujtë. E di këtë qef një vëse një në live streamë, ma këtë kanë qef me lujtë. Qet by spectator në këtu. Kë kështë finin, ku të këthesh, okej, liti solo. Liti solo, karo me ekip dopë nështi. Nështi karo me ekip dopë. Ej, shpëndon e live-in qatë t'i bunja 7200 subscribe-a. Ajde qatë shpëndon e live-in, ajde ma shpejt, ajde ma gjall, ma gjall, ma gjall. O, Dini dhe Sasuke pas kanë mejtë. Të shopa këtë ekipën e vjetër. Predatori, Beninja, Noli, Kizin. Fani, o, Vicenza e të shoti ka Alisoni edhe Bedet Shoti.
huli me mailin. E veç kështë e ka me B-E, ama është në ekip me këto. Aja, Ensari këtu, solo, ki gabu, okej, ka një kundështar për bol. Ensar, ki gabu shumë që ki solo. Ama nësë shkon finale, i merë 3 veta prej qate që kanë lyt. Mas kësaj loje finale, amza, po, po. Ndo dhe ditë pushim në kësë u kena me... Uaj, lo, shko mona, be, pas ka me jauti, dhej në rajt. Kulli, aje kulli, aje. Predator, ku jeti? Berinja, ku jeti? Alison, 57, ku jeti? Aje, dinin ta shumë. Opa! Dragoni, Venomi, respawn! Kli Venomi në paket tomlit, ka i. Ok, dinin ka battle, a, ka lëkerin. Na, dinin sa thash battle, psa i ka respawn? Alunin mas kësoj. O, Ali Bajrami, mas kësoj jo, se është finalja. Mas finalës t'lun. Apo kupton? Opa. Këma, ku jeti? O, këma, është këmë rëf? Opa, një që një së tre. Oh, Benilla, stoj, ha. Benilla. Nikës Benilla. Hoppa! Predatori double kill. Veç Alisoni, bëdhe shoti janë me 0. O, ti! E në si dritë më, si e be vlov! Dizinformata pa lirë se... Po ja merë në i kujna akuntin që na. Inkë më si e dizinformata pa lirë. Në është të është e për një me se di veç mu s'ma mërë kamenja. A, qëtë e, di di kusht tjetër, a o për një me që kjo është ata kjo është kamoni? Qa da, Albani po të të dhe në akunda. Majnë e stel, njeru ka munu me bu akundin të mi avjel, zhënava loj. A s'ki pa kisaf për njerëzda. Ok, dhe bine respawn, bravo. O, sem që veç vetë, sem që shko shpëtoj se zban. Nulli e ko një kjot, psa i ko 0, vincet e një kjot, riski 0. Shkoj riski për ufla. O, dhe ani shkoj. Gjeng sa es një kjot me bu me njerë. Goku edhe Nova. Es Nova, o, jo, ajo, se finishi Nova. O, gangsta e voni një kjell, o, vada, man për. Hajde, Noli, hajde ta shumë i Noli. Noli, solo je Noli, e ha. O, lo s'ko man për, pëse më buk ti se beb mi hupa kun ti dikujna. A, s'po kupton se shkam të dasht me thonë, as jam të të shajam të tonë. Me të mirë, malë është ka manë, ki i safë për dikan. Me të mirë jam të tonë. Fa, lështë ka manë e hongra qëkolatë, ama... është masiftarit, sa hoti, o, 11 e dishka, 11 e 20. Kështu që, guzej me hongra. Kështu që me, hoppa, hoppa, psa i koni killë. Kështë që mërë një dhe që i pësat edhe këshirë në live-in se është super live-i interesant. është super live interesant. Besoni, ha, dhej që ta kjere u mitën të bu battle. Okej, 5 kills a total. Nice. Op, Beninja, shka të glisht të uja. Beninja, oh, e sa ka toj pashalo, bërë Nova finish Venomin. Bravo Nova. Bravo Nova, bravo, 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 një kjo se ki bu Nova, bravo. Guke, shkoni pështoni Anin, Anin, o, vejzi i nëkt, edhe u vejzi shkoni pështoni Otis të shkoj për ufla. U e shkom, man edhe. Dama pak se jam mund, o, Ali Bajrami, hajde, doku. Ama, vruda fatkeqësisht u ka sos krejt, he. Fatkeqësisht, të ka qënë skrejt.
Să mi thash bëjë më herët, ma ban halal. Koka, oh, psycho godet aty. Godet me cash një streamet e forta. Psycho shkruj një. E di që kam dhënë do redem kod ma herët ama s'mu besoj ka që t'japin diamant apo pare le shkamana. Kush e pas ka organizu qët gift? Qët gift kush e ka organizu? Eja jena tu nibe. Test test. Mira. Mira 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 mira. A kena me lujt alo? Kena me lujt. Kena me lujt alo. Qati veç e shpërndoni live-in edhe kena live stream alo ma shumë. Edhe 41 minuta live stream kena bu 30 lojka, shumë pak. Shumë pak. Ajde ma respekt të ti ki shumë. Nimi, ja ma ta minjes të kinëm qumë. O bro këto, po me mina. Sko lidhe vlo, kuro semifinale lut me mina. Veç kuro finale nuk lut me mina bro, se ka haru me t'kallzu qati me herët, edhe unë e harova ma pa nalal. Nëso semifinale kështu loje ma odhe ki drejt me përdor mina. Nëso finale kështu klaskuat loje vugël, nuk lejon mina, se elimino është direkt. Kështu që më falë, që këmon pas në haru me t'kallzu. Hej qati, pse besi kini kallzu s'ma kujtut? S'ma kujtut mi kallzu djallit. Oooo, dragoni në kalisonin. Betet shot, betet shko se Alisoni shkoj për ufla. Aje të shumë, beninja, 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 predatori në kësa suken. Predatori është taj që e ka në kautu sa suken. Aje finish e mo. U finish vet, s'ki nevoj me finishtin. S'ki nevoj, aje. Ku shkoj Dini, Dini, Dini high ground me Venomin. Jo, Venomin respawn, Dini high ground. Dini vesh nëjë që të më zgabas me hejt, se të njën të hejt. O, Dini të njën të hejt, më zgabas me hejt, sot ti. Oooo, për t'plasën me kera. Oke, Psycho Gjun, Psycho Gjun, Psycho më do këtë ka battle. Oke, Ani nuk bad boy. Ani ko ka rikëthuja, po valoj. Ani ko ka rikëthuja, nuk i bad boy. Ta shumë i gangsta. Aje Nova, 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 Nova. Nova ki battle. Oke, gangsta, hasnëre zi, gangsta. U ka finish. Prej kujna nuk i di. O, që, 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 që. Psycho. Psycho i rezikshmi i live streamit të sot shumë. Psycho shumë i rezikshmi ati me 8 kill. Psycho. Qka të bajsen e minë. Hamza kush menon se ka me fitu. As për jap na i menim kështu të sakt. Okej, unë mitën të i gjujt. Kush a i shka të i gjujt? Bërenova. Bërenova janë të gjujt, le qka manë. Si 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 hasmin mi gjujt, po këtu t'kan hasëm, këtë hisht në loje hasëm, mas lojave je shok. Për deri sa je në fushat e lojes, për deri sa je në mapën e Free Fire-it, je hasëm me njën i tjetrin, mas mapës, je shok. Okej, Dini, respawn Sasuke, ven... Jo, Venomi pas ka bo respawn, fani, ja dhash merita Dinit, pa pat merita iq. Omza, adim bella me lujt ato... Te veninja s'di me një dolla me Tragon. Pa dhe Tragoni bo pjesë e loj, së lë shko man. Shka me bo, ej, 30 veta, shpërndoni live-in, ore, shpërndoni live-in, ajde. Amza nëse e fitoj finalin në prap, dyherë në ditë kampion edhe tash edhe ma erët, po. O vlo, kalzoje idin. Ka dhabi lë shko man se semifinalja o klo. Edhe finalja mas finalis lë shki me lujt. Ka dhalë, sobër e selamet. Eja ma qkip, Psycho 9 kills, a Alban qkip, Psycho dush me urujt shumë, a Psycho ka me fitu, sigurt. Se divesh dush, nëse e fiton dush me urujt shumë Psycho, sa shumë i fort. Që e behari e që i idin tem, ama mësëm qoni follow se u ka musha e lista full. Ua bar, mëse qo i idin e loqk, se u ka musha e lista full, së mle me pranu më. Max është, nuk mle me pranu dhejtar. O, predatori nuk bad boyn! 13 veta deri në fun! A gjitha pro Goku nuk di. Iiii, se di ku a pro Goku. Jo, pro Goku ko ka eliminu. Pro Goku janë eliminu. Aje, bad boy apet? O, bad boy low HP. Qe Psycho, Psycho 16, 16, 12, o! O,
Aia ti show me chat battle vla, aia dragone, aia veneu mi bani be vla, nai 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 spectacol vla, o dine pas kanionit, dini buni kill, blinin, blinit, ka do dini, ama sukses era tjera, 115 dini, din sniperisti bre, ma vm, kshirem dini ma vm, habit ka vla, he hunger capen, hunger capen, liti se la edhe shum gat me vazhdu, edhe high ground, okay. Bravo Liti, bad boy ku je. Hajt, ma post, s'kina lejtar ma post. Këtu e kina veç Sasuke-n, Venom-in, Dragon-in. Ok, ketja me nivel. Bad headshot, Alison, Beninja, Predator. Kretja me nivel, edhe shko, ketja me nivel. Psa i koko ka eliminu, edhe pse i paska 9 killsa. Jo, ju veç kriminali, Dragon-in dhe Venom-in munden me fitu. A, ok, kjo menimi ju. O, hen, o, shkove pi minav. O, Venom hen nuk i litin. E, mun hakon e shokut, Venom i finisht litin. Ajde, bad boy eliminate edhe ekipa e Psycho s'jarë eliminu. Kush ka thonë për Psycho-n, Psycho u ka eliminu. Qeko. Oke, Jungle Nut Launcher Sasuke. Venom edhe kush ka mejta, kush janë kundërshtar të këtive. Kush janë kundërshtar i Sasukes. A, që, a tha që e lujnë mirë këto. A tha që e lujnë mirë. Predatori, Beninja, Alisoni, Bedetshoti. Janë i skuadrë e lujnë mirë. Amza, rumin e kam gati i vesh teftoj. O, lebe në ta qene rumin u vejzi, be, o, ti. U vejzi, o, lba në ta qene rumin. A thasht njerë mës qene rum. Valoj, po vje gjuna me aprish rumat, ama kur ju tha mës qene rum, mës qene be, bruda. Mës ja kani në në dhe ju palidhe. Okej, Sasuket, 3 vësë 4 janë. 4 vësë 3 janë. 4v3, ta shumë i se kush fiton. Angrës ta i mot njani se bëjke spam non stop. Pikuj na pi u vejzit. Uet u vejt moderatori be. Vesh pak t'le që komana duhet me underplay lojn. U kry. U kry. Hajde që ja shlova lojn be. U kry. Ja shlova lojn, hajde. Okej, okej, predatori granat launcher. Oshtu ju bu presion. Ajde, edhe flash freeze presion. Ajde, okej. Hinjim katana, dragon. 7-3-6-6. O, në kalisonin dragoni. Psycho nështë ta svitoj. Ama e kalzoj veti me nënkjil. Po, po, me nënkjil sa Psycho, GG. 6-6. Uuuu. Shkoj Venomi. Veç Sasuke, duo vësë skuad. Sasuke edhe dragoni. Gjun, shkoj. Unok, Sasuke solo. Solo vësë skuad, je Sasuke. Shkoj. Okej, GG. GG, okej, u zgjellën edhe finalistat e dyllë. Shko mana, ketë janë isë me Denza. Kjerë, kjerë. Bane klip që to, ketë Denza. Edhe njoni i nukt. Qele, okej, u vejzi ka thonë qele. Okej, GG, GG. Ju thashe e lujnë mirë që to. Predatori, Alisoni, Belninja, Bedetshoti. Në fillim të lojë, fillim të rumit, ju thashe e lujnë mirë. Edhe shku në finale. Okej, GG, Alban, ajde, invite, loçko, ajde ma shpejt, ajde. Bam prejnë kam matë gata, ane, okej, e kam si sugjerim të kalzoj. Keni me po, super prejnë ka keni me po. Vishpa, ku e kina Beninjën, okej, taftoj Beninjën, Beninja ifton ekipën e vetë, që hini Beninja, ifton ekipën e vetë. Ti, Ali Bajrami, ishini. Se shka kam nërmen me bo. Edhe pse u vejzi është në qata, me u vejzi nuk e di momente. Dhe ki ta më në bjën gjumën e mu i mi bo prank, edhe. Se kur o qut u vejzi problemu mi bo prank. Veç kur o t'u flejt, edhe kur o t'i flejt, ha super pranka. Super pranka halët shka mona. Am shumë shtypsa, GG. Shumë shtypsa, e shka me t'bo u be une u vejzi. A do mi thonë ketve më zgjunin e ta fiton u vejzi. GG, s'kina shka mi bo, loç komona shpërndane live-in, loç komona ti mrina 7200 subscribe, loç komona, 7200 subscribe, aje loç komona për 7200 subscribe, ajde ma gjall, hamza bën me inspektet, ojo këshire pite live-i,
Qire pi te lajvi, qire pi te lajvi. Krejta loka be o vlo. Gabin, lre, okej, okay. Keta loka, regulli i lojës o kjo, orlo shko man. Regulli i lojës o kjo. Kështu që këshirë në lojvin mirë ta dini se ku shpallët kampion. Këshirë në mirë edhe dini fitoft maj mirë. Po, e, ajde ketë zemra me qumë. Jo po one shot lujnë. Po s'ki shka i banë o vejtë, kur kujna se një thuj, se një thuj luj one shot. Kur kujna se një thuj luj one shot, hamza mos në i skuat atë duat. Skuat. Ok, qati filloj edhe finalja e madhe në Garena Free Fire. Edhe pse s'ka bakshish, kryesoria e kalzon vetën këtu, nashta ne i sërhejme në i turner, ati nuk i dijet, ti dush me kalzu vetën për me i në turner. A për deri sa kini shku në finale, kini kalzu vetën. Ok, është Albani, Simple, GTB, Armando, VS, Beninja, Predator, Bedetshot, edhe Alison. Ti shumë se qka ndodh lë shkomona, fitoft maj miri, fitoft maj miri, s'po baj tifo për kërkan hiq. Hop, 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 hinin direkt në battle. Kush hinin battle, a mujme po? Ok, janë të nejtë këtë bashkë, betet shote, alisone, ovlo, ku shope vlo betel, ovlo. Si jam të po kërkan të gjujtë, amë ka glitch kompjuteri, shko problemi, op, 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 simple nuk, beninjës, që. Op, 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 simple, predatori me në hokën e shokët, gëtë bëja edhe shkun. Predatori i nuk, betet shote, ofto, alisone, op, pa u nuk edhe alisone. U nuk, hajde gëtë bë. O, gëtë bëja killsin e por, hajde Armando, edhe 1-0 për ekipën Albanit. 1-0 për ekipën Albanit Lashkomona, u kry shumë shpejt runda. Nuk e di pse, mirë po runda përfundoi shumë shpejt. Nesër turnament hi Hamza. Hajt. Hamza, ka rumë së finalës po. Qati e këmbo build PC-n qati, super video kam ard. Super video, vesh ta shumë se a jena tu një vla. A jem duke unë dëgjuar. A jem duke, o oh, facecami, o oh, facecami, okej okay. Okej, okay. O oh, sorry lë shkomona, nuk e posh këtë battle. Më falni, falni se u dash me të full me shpijes. O oh, po po po, beni një nuki. Beni një nuki high ground. Beni një hik. O, oh, qëfar të nuk me beni një. Lë të shkomona, bani klip edhe shpërndoni qëto. Bravo, Beninja, bravo. Qëta e nuk e shumë fornë, bëlqejt. O, Predator, s'mon është pja te, o, Predator. U dasht me pri, okej, Predatori në Karmandon. Predatori, okej, Beninja kills. U finish gëtë bëja. Beninja u shpëtu. Ta shumë simple, okej, Armando finish. Simple, Albani vs. Beninja Predatori. Duo vs. duo, ajde. Ajde. A ka rume mas finalis, ka ka, ajde duo vësë duo. Duo vësë duo, ajde ta shumi. Ajde ta shumi se kush, a do t'ket barazim shifrash, a po do t'ket pike e përsi për ekipën Albanit. Gjuan Albani, le loku ndërshtarin. I ban presion simple, kurse Beninja dhe Predatori munohen të zgjidhin problemin, të formoj një strategji të re për të balafaquar me Albanin, edhe për të barazuar rezultatin. Ajde, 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 okej. Okay. Janë të bu plan se këta mundën me një njënë tjetërin janë 4 vëta të manë gëvëgë. Jo, për qëfar gëvëgë ollë shka mona. Opa, simple double knock, ha? Ajo, Predatore e nuk i simple. Predatore e nuk i simple e mur hakën Albani. Simple u finish. Solo vësë duos, Alban ki me të vëgjë vetë. Solo vësë duos, ta shumë se qka banë. Duhet me këshirë Albani se i ka 2 lojtarë ka të shi. A ka me mujtë mi finish, a po ka mu finish vetë. Hajde. Hajde Albani, solo vs duos, e pret kundërshtari mi janë zirë kokën që me rrug direct headshot. Mirë po, sa kam ju realizu kjo dëshirë. Oshtë duke u munu, mirë po, edhe kundërshtarët janë duke u munu, janë duke përdur strategji për me finish. A më ta shumë se kush ka me kohë strategji më të mirë edhe barazim rezultati. Barazim shifrash, barazim rezultati, lësë shkomona, 1-1. Edhe 20 sekunda, fillon runda e tretë. Kush do të ketë
pike për si kur do të fiton rondin e tret ose mas aksisht pikën e dyt betet të shien në vazhdim. A do të fiton Beninja Predatori, betet Shote Alisoni apo Alban Simple GTB edhe Armando. Loja fillon për 5, 4, 3, 2, 1, 0, start this round, start this round baby, start this round. Let's go, let's get it, let's go, let's get it, ajde, ajde. Ajde GTB, ajde GTB, GTB, nxehe pak motorin, let's go maner, ok, Simple ka dalë pilojen, ashtë ta këtë back up head, nuk ka si CSGO me bot time out. Ok, Armando high ground, ok, filluan gjojtjet. Filluan balafacimet, filloj battle-i. Këta janë tonight këtë bashk. Që kjo është super strategi. Qështu shkun edhe në finale. Op, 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 op. Qështu shkun edhe drejt finales. Ok, Simple is back. Ok, Simple is back. Hala karume, ojas njëri, po hala karume. Ik one, ik. Notën e mirë, ik ik se të zu trejni. Ik ik se të zu trejni. Java, igore, igore. Që kjo ke metoda për me shkun finale. Ta shumë ja ka më konë që kjo metoda për mu. Bo kampion, o Armando low HP. Ajë gjun gjun gjun, aja se në të rok. Ajde Simple, Simple pres, Simple ka fillu me push. Edhe Albani ka fillu me push. Ama janë 3 sekume me global, që presin. Presin, Beninja ka high ground, okej ja zone. Okej, fillon zona. Fillon më ngushtu edhe zona. Beninja nuk i dikan edhe ju nuk. Alisoni, Alisoni ju nuk. Tu që t'ja bojna e më këpdini prit. O, Beninja finish Albanin. Albeninja, o, gëtë bëja merë hokun Albanit. E në kautoj Beninja në ati super headshot. Armando finish edhe 2-1 për ekipën Albanit. 2-1 për ekipën Albanit. Në shkomona 2-1. Se që keme të Beninja, forco Beninja. Se qështu me qëtë rezultati të hup. Në shko. Me qëtë rezultati të hup, lëtshko, kështu që para se me fillu loja si shpet e shpet, lëtshko mona, ju kisha lut, une për zemërsisht krejt me bo subscribe. Krejt me bo subscribe qati. I një moni hamzës shumë, njeni të këshirë lovin, njeni duke u këndachur, këndachur, wow, si pejon. Kështu që ju kisha lut me bo subscribe, kejt. Edhe shpërndon e lovin qati. 38 lajka, falimderit shumë. Ajde, e shlova dhe lojnë, ajde kush po dhe kampionin live streamit. Aje kampionin live streamit, aje ta shumë i kampionin e live streamit. Op, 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 Alison, Alison, Alison. Kontrolloj e lojen, Alison. A, përdori, o, kush ka përdori Krono? Armando Krono ki, Armando. Armando Krono ki, nuk o regulli lojës kjo, Armando. Armando, je ka e thënë regullin e lojës, Armando. Anasht asë ekipot, nëse ta falin kundështarët, atër e kitë falë. O, Armando në kalisonin. Nëse s'ta falin, jo mre Alisonin nuk, a double nuk këndodhë. Okej, double nuk këndodhë, që kjo më interesant. Që kjo më interesant, double nuk. Alison, o, pop 27, o, lolo, o, Beninja Simplen. Beninja nuk Simplen aty. Qka në po ndodhë, qka po ndodhë. Kuje? Asë në i të niftara. Se erdhëm e njerë? Po e dhjeti, veç më në duke kjarë. Ajde, që komona, ti shomi, ajde, ajde, Simple, kuje, Simple, gëtë për kuje, ju kisha lutë me përdojnë me t'kida, se pa me t'kida, opa, Alisoni nuk Simple nuk bedet shotin. Alisoni u finish bedet shoti, o këtu, Predatori edhe 3-1 për ekipën Albanit. 3-1 për ekipën Albanit, do që komona. O bo bo, DPK për si hik ekipa Albanit. GTB-ja me 5 kill, Albani fillon me dance. Ti shumë i damage-at 1728, 1761, 1769, 1772, 1795, 1909, 679, 458. Ej, shka jam be këto damage-at pak, toti. U ekipa Beninjës, Beninja. Mere ekipën ta unë e lëshko, bani ma shumë, ma shumë damage-a, ma shumë kill-sa. Beninja, o mu mitën për global për lartë një dy ekipe gjujtën. O nale, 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 nale. O nale be nale. Nale be nale, nale më shumë shumë në mikrofonu. A, s'ka u lalo që ka te për lartë për ngatë. Këto, me nëzi prejsi me të finish. Se ja leton punën këtive. Këtive ja leton punën për me shkun final. Op, shka ke që. Nuk e dite kush ke. Ok, Simple apet ka dal piloje.
Okay, better show table. Okay, can high ground join? Join mrena factory, I do better show the I darmando I touch me gut bun. Okay, oh gut a buff fall down. Oh yeah, smooth fall damage. No way. Menu almost coming more fall damage, am I yo? Menu almost coming more fall damage, am I yo? Hai, ce da și-o mici apet. Ok, funcționăm, mult high ground. Ia ca hub. Predatorii e finish Armandon. 5 kills per predatorin. 5 kills per predatorin. Ei, shpërndone live-in, let's come on, ei. Meni herë shpërndone live-in. Hai, Dalison. Hai, Dalison. Ta shumë Albani, allo ko. Bete qote e nuk e dhe simten. Lala, hajde këtë bë. O, 33. Për pak e qote, Albani në kalisonin. Ajde, op, op, oh, gëtë bëja nuk, bedet shotin aty. Aluan finishe, jo mre të koka nuk. Double nuk, edhe simple nuk, gëtë bëja solo të koka. Solo vs squad, gëtë bë. Gëtë bë solo vs squad, e ki pak sa problem. Solo vs squad. Amza, aban me i pak fëfë me shku të dinin wheels. Shko, bë, shko. Hine dhe shko, okej. Loj, qpi e kanon. Ama, apet hin ka loj, vej. Apet hin ka lojve si ta eki moderatorin. 3-2 let's come on at 3-2 3-2 mir po Albani apet e ka një pike e përsi. Një pike e përsi apet Albani e ka. E shuni ma pak se nin këto t'u i bo spektejta. Ua shuni ma pak let's come on at ma pak se s'nin këto. Nuk nin këto let's come on at ta një goodbye spektejt. Okej, edhe 5 sekunda edhe fillon gjithka. Edhe 5 seconds, edhe fillon gjithë shka. Ajde, a filloj gjithë shka? Okej, ka fillu gjithë shka. Tani shlot edhe qati këtu. E, ajde, me bismila, imnoj në ndëgjusët. Ajde, tazjo, edhe mikrofoni shumë beqën të nalë, tej. Kime këput mikrofonin, ka më të shtimi mi blit, 3-4 copë, u dalë. Ajde, ej, mas kësa e të ljëdhënë. Mas kësaj qati, edhe unë e ka me lujt. Kina ru me përqep mas finales, edhe unë e ka me lujt. Mas finales, kina me hi live, kështu ru me përqep, së të tajtë live o përqep. Ru me përqep, edhe unë e ka me lujt. Veq i shalës të bën kresh, që sa jenë live stream, që një sata i kina bu. Pobe, pobe bë një sate. Samino, hello qati, hello. Amza për shëndetje, së kam kanë do dit aktive, di e ditë këm pa. E këm hasë që si e këm do detektiv, e këm hasë. Ama ishala is back, ishala is je këthy, je e rikëthy, se ti je këm live, ishala e rikëthy. Op, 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 simple, simple, ma i kujdeshëm, simple. Alban, Alban, Alban. Okej, simple nuk i benin, një thash ma i kujdeshëm e nuk. Mi thonë, hu pe lojnë se amdo pëtët, okej. Alboni, ajde, ajde, okej, gëtë bëja nuk alisonin, simple nuk vetet shotin. Kush ka mejt, Allah, veç Beninja ka mejt. Veç Beninja ka mejt, Allah, jo predatori. Oke, unë gjallë dhe njoni. Shkun, 4-2 për ekipën Albanit. 4-2, 4-2, 4-2, 4-2. 4-2 lajka. Musab, musab. Aha. Me kanë ljo është mas kësaj, nuk e di. Apo folish me mu, o, Beninja i nëkët, Albani e këtu, o, vovovovovo, 5-2. Lëtë shko mona, këtu filloj nëkauti. Këtu filloj nëkauti. E, aja, e muna në ekip këtë? Ali Bajramin. I kom vojti. Edhe, i kom vojti. Ha? Pa, pa, a e munmi? Ha? A e munmi në ekipa jo? Ajde, Ikon White, me neve jenë ekip. Ikon White ndo këtë. Që e Ali Bajrami? Pa. Une, Uvejzi, Musabi, edhe Alia. Ajde. 4-3 lajka. Hamza.
Me ty jam sa me ty, ani pe ani. E ta di se un jam gangsta. Po po, gangsta është më sapi veç se lidi. A, ki këthia. E, pi ku je gangsta ti? Telefoni kujnë? E ki? Opa! Ha? Po jo thash kipi kohë të lujt. Po, këti me dhonë edhe 6 metin që ka me dalë, që taj kja 5 hup. Ishala që në uvejti. U bo, lëtë që koman, ajde! Ta o zemën, u lëtë që koman, ta përzi me tebën, që shkej ma beti. Gëtë bëja 8 killsa. Gëtë bëja i paska 8 killsa. Simko! O, Beninja, Beninja, forcou Beninja pak! Qa është Beninja po të një në ofi... Aha, këne i gjumë zhiti. Ajo, të unë e masile që i zhiti ka zhiti. Okej, tre vëse tre. O, betë të qote e nuk e Albone e nuk i këta. Anë mëndë është i nuk, Albone, Albone, Albone dhe vidus. 3-0, 3 pik ma shumë. Beninja i nuk, vëqë predatori dhe betë... Jo, vëqë predatori ka me. A, Rafal i jenë të gjithë, pasha Allah. Rafal, edhe 6 me 2. 4 pik hik Albani, 6 me 2. Në kauta vla, si të bëhë 3 pike të nalt, në kauta kjo. Si të bëhë 3 pike të nalt, është në kaut. Shunë, mis pak, shunë. Qelë që komona, jena në live stream, edhe... Qështu, ama nuk o të po shumë mirë prej këtujt. Prej këtujt nuk është të po shumë mirë. Nuk e di pse, ama... Fajero. Pasha Allah, në disa shumë janë të bo. Vesh pak qati. Op, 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 op. O, amda, a di me juve në ekip. O, kejtë së nështi në ekip, ola. Kejtë së nështi, vesh njonin e mora. Vesh 4 veta i ze ekipa. Unë u vejzi Musabi edhe i kom vajti. Mësma, opa, 7. 7-2, Albani me fitu qëtot 2 herë kampioni live streamit bëhot. U vejt. Albani me fitu qëtot 2 herë kampioni live streamit bëhot. Pasha, Allahin për. Shtu që qate e keni bo subscribe, qate e keni bo subscribe. Okej, faleminderit. Faleminderit, hipkan, hipkan. Hipkan qate ama shumë pak. Shumë pak qate, s'po më pëlqen që kjo shumë pak. Po kam qep ma shumë. Po kam qep ma shumë qati, ma gjall mu bon. 4-3 lajka qati, as 50 lajka se një kina mërija. Fali. Sorry, sorry guys. Aja Beninja kuje, opa Albone. I unë të vlo përfitore, ki i unë do përfitore. A, i hiki, o, Beninja i rezikë shumë aty. Me high ground të regohet i rezikshëm predatori vete të shoti. Kejt kanë high ground a mirë po. Sa kam i funksionë? Ok, edhe simple GTB-ja ka high ground. Veç Albani ka underground. Veç Albani ka underground. O, veç kaj kanë komentët. Veç kaj kanë sëm pilezoj. Qa ta që ka po mëj milezu, pilezoj. Shoti! Hajde kejt subscribe, shoti. Kejt subscribe. Djekne, djekne ma shoti. Kejt kuq me po. Live se Hamza Shvërcere me Gjosh. Live se Hamza Shvërcere me Gjosh. Po vena ma dvimu në seritin. A Lina me? Po? Ma Lina këtu. Qysh be? Me finale. A jo jo. Jo be Lina veç për qef. Opa, a, shkoj, veç, aje, 8 me 2 Albani, 2 her kampioni live streamit të sot shumë, 2 her kampioni live streamit të sot shumë, Alban Bisha, s'kemi qa me i bo ma shumë, like, tap to continue, shtu që rini, rini aktiv, e, rini aktiv, rini aktiv, ej, Noli, ta fshitë në komentin dinit në ide azër, veç, hataj mod kjetër her, që shtu s'ka moderator, Noli, O, në, e, zhajdo njërë, qashtu dini, qashtu dini, qashtu, qashtu, qashtu.
Kush ato qerë be vlarum? Kush ato qerë rum? Ej ti, ikon vajt, banu hazër, ikon vajt. Ej qerë be ti rumin, ti qerë uvejs. Qerë rumin se... I thina anin, se ta në ketin me neve. Gigi, bisha, Gigi. Gigi, e kini hazë? Pa, va. Battle Royale Squad, Battle Royale Las Chuade. La Battle Royale Las Chuade. Bravo, sëmë, bravo, e respekte. Ka dani bello shkomona, kina me lujt apete. Hajde, uoppa. Kina me lujt apete, veç sober e selamet. Sober e selamet, se ketë kina me lujt. Poli me të ta munu bëne. E kina bëna më të dhe amta, po kan me hej këllo shkoman. Keti kam shkam dun. Po dhe li me të ta munu. Keti kam shkam dun, o ti. A ka vend, o për ketë ka vend, o real white, për ketë. Idi, ka dale, be lëshko, ka dale. Kush unë e më... Hajde be fëthërëm. Ku be se këm pranu? Jo, thuj mës t'hje ka nëse shkel ma del. Ku i e o gëngësa, ku i e? Jo, ooo! Nëzere. Nëzere, come on. Ha, ka dalë veç pak. Qaj. A jelan fjallë njerit, që shë kodi? Kodi që shë? Shërë dhe ki prapin, kodi a njini. O, kodi njini. Veç pak, hej. Ej! Kusha be me nejve, Allah me qime? Qepe që qëta jo t'u i, Allah, ka dal? Hajde, Allah su... Qet... Ej, hajde, o te, aj t'u hi, ata shtina t'i kanë tjetër, o Ali! Ali, veç kalzom... Ajit... Ha? Këmaja smer, veç e ha, del piloje dhe qaq. Mse nga rejtë në qimaj. Abet 40. Ahinja. Ahinja kom vajtja. Hinë zërë spektejtë, vla. Kua vëllaj kom vajti? Ahinja, vla, qashtë. Qashtë, hajtë në zërë spektejtë, qashtë. Ajo, kada. Ka dalë edhe pak, nis! Ku kime shkume? Ku kime shkume? Po te jo, musa për një loje, dalashit kam pet loje, mre qka. Në më zna ta? Nis, ka veç pa. Ti vejti. Nis. Jo! Jo, është me finale. Po. Okri. Vec një e pom jo, kush ke jo, vec Ani. Ani, vec ti thove jo, s'ke shra me t'bubru dhe. Aje. Aje, dhe shko mona, Hamza is back, ha. Uoppa! Opa, FPS drogi. Ha. Pa. Pa që farti me kinë mujt me shdritë në top mire. Hajde, let's go. Oh, kështë e kallin unë safety am të poshtë. Po, vëlla.
Pse se po s'na po ma herë se t'kallin? Oooo! Ku shë bu drop qëtu? Ha? E pse? A është me finale jo? Knock, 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 knock. Pa finale. Hajde inshallah ka loot Allah. Pa shalom buni kill se vajti. Vallaj, sa hinin loj buni kill. Shka vallaj shka. Vallaj, u vejti pitej e trej që musavi sa hini buni kill. Kujne bëlla, kujne, op. Po mos prit pite unë ovej, se zdi me lujt. E kisa ka tu. E në u kiva lojt. Kajta shumë pak i konvojtin. Hello Amza, hello! Hajde, o, 93, okej, okej, nuk... Paska aim të mirë. Okej, paska një aim të mirë. O, s'ki kill së mësaba. As nuk e ti dikana. Ti u vejza finishe? Një kill së pite e trejsi, ej. O, bravo gengsa. Bravo gangsta, e gangsta o qëki Musabi, që taj që është të lujtë, është Musabi. Prejte iPhone i uvejzit. Vec i shabat a qënë internet i mirë se, për loj është super. Gangsta. Ajde mo, kill bane! O, këshirë e vlog i kejt naltë dhe kur gjallë se në të... O, një se të ratë... O, vajti! Vajti, vallaj e në ka utoj. Ta ka nuk di ka në vajti. Ajde vajtë drip. Oooo, qëfar skini. Qëfar skini të famas. Bravo. Oooo, vajtë drip poshtë të vlatë e Musabi. O vajtë. Ku ove vla ma. O vajtë, ajtë më një altan. Shdrip poshtë. Shkoni moj Musabi. Të që ashtë. Qajo! Qajo ha. Shkaj. Një kill se ka gjithi. E këm shluo dhe lama, pëse së më banë? Jam të folë, ama s'jam të një kërkan. Po te ajte folë. Ajte folë. Po shka folë që shka shpëtëm? Shka folë që... Po s'në jenë këtu! A shle mikrofonin në vejtë? E bravo. E pikuj të folë, e vla! Po qërë këtu që i të folë, hitë! E, që ta shpo? Po, vla. Po, vajtë! Një farë alije. Hello, ma gji, jam në vidi një hello qati, edhe një përshëndetje për e dhe. Hello, ma bruda! Ku jetë, që shtë kam? O... Prudan nga Italia, qysht kam? Qe, shkoj. Hiki granat launcher. Pështë e Musabi, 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 tash me telefon të mirë, tash lënë mirë. O, s'ka kojnë sa. Nërë, o, valajt pështëj. Nice. Shmo të valajt, konë valajt.
Nice, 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 nice. Shko finishe vedhja koincat, hec! Katër të katër lojka qate, ajde më shumë, ajde, ajde, ajde. Shkim do këtë e koni lejtar qëto. Kujna o t'i gjujtë, e kani në ugi? Katër kills, aje. Një mu sobi 5 kills, a një u vejzi 6 kills atë total. Një ekip një duas. Po një të zani si me hi në uj. Po këto po, ama unë e se dija jam të një mirë, këto po. Ajde më shumë, ajde, ajde, ajde. Këto nërma që një zani si me i nuj. Po hik një ola dhip që sajnë qëto. Ketë stream snipe janë të bo, omu sap. Ketë stream snipe ola, jeni të nejtë shumë qëto për qëta. Për qëta. Vajtë e ka njerëzë e ka ruk njën një granat lonsë, ndohë. A jo, vejten. Vejten e ka nuk. E ka nuk, e ka ruk. Hajde u vejzi me jetë trash, një kill se ka vod. One shot headshot, ajde. O, me finale jam doa për qef o venom. Headshot ja ka drrrr. O, vajti e lui ka mi valoj. O, steak, jo vla. O, t'ka nuk, o, gangsta t'ka fini. Mi atë king, ja. Qire mërek. Se kap headshoti, o, ti, valoj se kap headshoti. Uaj t'ja ma t'ken krije ki t'bodi shot shkojke. Op op. Ove shko shpëto se vajtës. Ua vajt ma granat lanshë se vejtës ki t'i bod dam. Amza atë kujto ditën unë e 6 kilo. Po. Tre loje kum lujt të tri atë top 2 kum dal. Po jetë trash më uvejz. Aj bol që e pranëm lojnë. O shpëtojnë e be mu sabin be. Që ku i kjetë, aje sa. Më duke. Tu i qati i djali. Qa e ki qati që për full. Aje për një vësë një kër dule. O gangsta Ardnor. Ardnor kjo gangsta. Shkoj vajti. Solo je, ta dish. O, mere be vozit e kjeri, no Musaf, mere vozit e kjeri, qaj dullja zone. O, ki me dejk, o vejs. Qtlej shpirtit, që taj veç ti jam tu t'kshi, ki stream snipe, ki hunger caper. Asem që në ka vrari. Jo be me 400 e pështon. Aj aj. Kaja non su pështojka. Su pështojka lele. Qate e keni bove, subscribe o qate, ajde. Aje qate, ma gjall qate, qate sot paska dejk dishka. Sot qate un paska dejk. Ma gjall, ma gjall, ma gjall. 4-3 lojka, ama subscribe at. As sabah, as parajftari, as masiftari, subscribe as jeni të bo, o qate. Ajni normal qate, ajde kit me bo subscribe, ajde. Shkoj gjigji. Këtë këshirë, shka shka këtë ujtë. Pse një? Aje. E një si drizi kusho? Musa i desë dane kush. E një si drizi. Okej, gjigji. Ama së mëshem... Jo, për jo ikë. Jo, më stilni, e më stilni. Dinë sem që se dekën. Shka o tëll me dalë, lele. A
Evo šta je ofera za ofer, se di? Mare tota, tota. Ai ai. A që odi shtaj du... O, këne mire paska. Shtaj vetë që të kip duhet me këshirë dhe në fund që odi, se dek në kaj e nëmë. Dek. A më kina kësi gabim. Kështu i këshirë juve për qëtaj në gabim. Që? O, ani në gëtë bën e ka që për upla gëtë bën. Shka bënet? Me kan? Po dil? A të t'ja shtu kështu hupove. Kështu kështu ju... Kështu kështu juve për qëtaj nga gabem. A e ti ta prit mi këtë lëtë shkomonin e të tani se... Në të bëje spektakl. Vesh 4, vesh 3 vejta mu i mikshi, se njone është i finisht. Pop, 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 pop. Kazë. A, qatë një super video, ku e keni të hanën, a? Alo se kom editu, veç, pa me editu, veç me incizime e di që o fire. Vet me... Opa! Edhe një shorët se kini në isër, dune me i me këshirë dhe shorëtin. O, shkum në ekip. Qëtaj tjetër ekip ma boni spektej. O! A, një me paskan dhe kejt, ta shka sum li kam i këshirë. Ta shka sum li kam i këshirë, paskan dhe kejt. Kajnë atë e bo spektej, ajde, vortex. Vortex, jenë të të këshirë tyje, ajde. Kështë ju këshirë juve për qëta i nga gabim, shkoj. Let's go. O, hini, o njërës. A një të lujta jo? Po. Hajde be, hajde, hajde. A, be, Musa, be, ki prish rumin. O, Musa, më zdin, më losh. Mama zdel lo se e prish një rumin. Prit një qatë, qëta hen? O, ka ma, ka dalë, prit, hodi. Vesh anin e kam mit, me jetë tresh. Edhe se ka do, së një gjeki kojnësat. Pra fitore, nice, ha? Pa, pa. E, qëta i, ti, Ali, sorry, qëta i kina me shti rasimin, këma ajen. Respekt e lështë ka ishe pro player, ama të ndrojnë pak lejtartë. Ha? Ta se ki po qëfar gjytë me bajkja. In room, in room, in room. Hajde. Hajde. Shtene o vlotësime ma shpesa e ta zonë vajene në loqëk. Nuk lënë këto me menu shumë gatë. Hamza, a ka venë më bu me ti? O, jo, se ti tërkushet qëtash. A ndrojmë non stop. I ndrojmë. A më në zdi me lujtë, bëllë shka më hona. Unë zdi me lujtë. I thamë në bëbë santa e të njëve ku shë bëbë këtë jaja. O, më qërë një, e në sonë, a jemi sonë. Ja, be solo, ik, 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 ik. Ik, ajba mos ja qërë që shtojnë solo. Solo, ik, që shë kodi? Vojtë, ajtë mere vojtën. Ajtë që ashtë. Kanë. Po lebe në të shotaj. Rasë ja kejpën. A mos të zabat më njësër.
Marius. O vezi? Ne mora mi lexova vllati komentet. Ha, jo për ka dal. O, u vejz. Të kika vëllaj. Po kike. E, me vëllaj po ta ola, me vëllaj po. Nise. Nise, 25 problera, nise. Ide, po ekipe o ti mi a fejzullo o Idin. Së në ta qojnë e non stop në qatë të Idin. Ai ta shome, po vesh një kill se ki bo, o vej. A ma lojnë e par me zero. Kili. First game. Kishtu u kshiri u e për qëta hina gabim. Tje qëta nuk është taj koli, ajte bo. Aj, kështu i këshir juve për qëta i nga gabem. Hajde. Pshurin vesh. Aj, aj. Ma i kse po jetë shurt. Pak se të një, opa, veç pak. Abe, shka u ka bobe me trosha ma u spode, o vla. Ha? Shka masaj. Shombe, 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 ja kojsh abelon. Ha? Me vlutë edhe veç shik. Kikit të nga ka ma. Se, jam të mu vlutë njëtë se ka ma u kena. Ajde shka, ajde, ajde, ma shpejt, ajde, ma shpejt. Dyqen. Ku jenë dhe? Jo be, kejra, kejra, ku shë t'i shlu kejra dhe ula? Kejra, kejra, aty. A, aj plan kjer. O, gangsta. Ishte ke qa është, hajde a hip në kërsta. Rujë se shukte vetë mundu më kam qëtë. Ha? 400. Qa veç pak. O! Unë e hipi me Musabe, me ti t'hipi në kërë. Me të në hip në kjerë, o vejtë. O, hip më të kaj shabelon, hip. Hip më, hej, bani be lutë mirë si njerës, Allah. Bani lutë mirë si njerës. Kënë e një të gjujtë? Kënë një të gjujtë, bë? O vejt, pse i kalzon ti që ku i e? O vejt, ti i kalzon që ku i e, o lësko.
Aja, se për mi. Apet bune kjela? Bravo be. Bravo be. Resources here. Ja, s'plum mas ka me, ka ja no. Head there. Ku janë ato këta? O vlo, pluma, o shok, pluma. Ni më popet çka kiti. Hajdot be? Ama o vla, mos gjun me mos i thoni njerëzit që ku jini, o vla. E, be, nani ja ka o isha kit. Parëm në vla, unë asë lutin që më të këshirë. Rasim! O, do të shko, su i ka me vla! O, vejz! U, vejz, mos ja kaj na me prish! Ata kishin bu ma fort me gjujt për motor! Mos e pyt një amëzën për... Amëza, haja ki buaj... Më zaja ki bo babësta një prank. Kjede, që farë pyjtja o kjo, njështë ka, hajtë ka të... Tja, të më më qytë për shpija. Kjungin ma qytë qëtu nga të kun. O, rasim, shko është për të? Shko bësh për të, o cim. Qa të falin ashtë e pëngoj, unë e kam e mëjna. Me cëllën hi për vlo, me gë. Me vanë. O bot, o bot. Shpota në nëmi, do t'i bërë. Dhe që shpota në nëmi, do t'i bërë. O, rasim, kam e kashtë shpota. Ma, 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 ma. Pa nërme që një, zërë. Se kam shtiu të të. Ja, se nga da.
Kadal zi, kadal. Što tamo ima? Sa ora, sada ora. O Albana, te veç neve i të në këshirë Altana. Da të mështë për shtin loja. Anë me mamin e të në këshirë në gudal. Shto të që kush më rija. Ka pak dileja, ma bëmë të më suvejnë në ku i e rëqë. Po ba, dhe unë jam suri ujtë, o... Arnar. Arnar, thuj pe njerët me bo subscribe, Arnar. Thuj njerët me bo subscribe, o Arnar Zajda. Thuj kush ban... Asi. Shka? String snipe slum, asi kaj. Jo, be ik. Ho! Gëtë bën e ka sakatu me të rëgjezë. Ma mirë për stream snipe, po vlo, ma mirë, qëto që kush më rija, po vlo, qëko. Qëto që kush më rija, o allë të tanë. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, pështum. Pështum. Ku është e Musalbe, hajtë ka zëmë. Me bën është për të eki. Aj, heks. Aj, së vla. Aj, be, eci këto, eci këto, eci. Ska ku gjojt? Kram vjede o, kushe të bove mina? O, me disu dhe më zna, o, vejt! Shumë shpejt e nisëm... O, shka me të bëhën e bëhën ta. Opa, i posh ku janë. Nuk! O, nuki! Haj, grond, njone në këmë sakatu, pa haj. O, se lype shpesh, valoj, se me u me lype shpeshe. Haj, ta shumë i cime, se shka ka me bo. O, cim, shko një moj, këshire ki ku ka shku, o, vlo. Dikë në përkojnë një që shkë shpotam, një që kina në të dojë, një. Në shërë një penalt. Një që penalt, o rasë. Ti, i që shumë. Sa më dhe shmanet zonë komendin. Se, i të shkrujt palidhe. E di, ola, e kumpo në atë të bërë, po më të Ora, sim, shka ban, do, smutam. O, u vejzin, se ka telefonin e mirë, ti shkoni shpëton u vejzin. Nuk, janë. Ja, ti valla bila kuskina me qëti, ola. Zdi, shka bëj gabi me qëti, ola. Qëti, shka bëj gabi me qëti, ola. Zdi, shka bëj gabi me qëti. Pa shish shka ban, ola. Pa shish shka ban. Bo dal, be. O, a, duajte, në kishë më shtimë amirë, valla. E kishë më fitullojë më bava kërë. Dhe, dhe, më njërë. Ha? Jo. O, lola, o vejtë në.
Kus më beson vallahi. Pa, del. Çe më jall. O, ti tim ver. Tre dy një. Para me në uvejzi me qëfar telefoni më shumë kilë sa se cima. Jo, së në të rytmë. Jo, la. Hajta. Qati. Sa sati qati? 12:27. Si na të rujt, ma si na të rujt, ma ollo që këman. Si na të rujt, ma... Jove. I qati, 44 lojka. Lele. A, disa interesa mi po 44 lojka. Qati, a pe, bani subscribe, a jo. Subscribe ciao, dai subscribe. Subscribe. Kusha bosht? Jo. Më do të menal. Qati, I love you, qati, I love you. O, a ke menal liven. Po. A, këtu nga... O, këtu nga...